isha student e filologjiku, kam pasur nderin që të kem profesor Paskani, që na jepte një lëndë historinë apo jo Paskal. Duhet të them që un kam qenë nga studentët më të dobët të historisë, do të thënë nuk është se e doja shumë. Jo, vërtet. Më i dobët nuk bëhej se un, nuk e di kush ka qenë tjetër. Paskali sigurisht që s'mban mend se ka kaluar me qindra mijëra student. Ty ja të marrë mend, patjetër i të marrë mend. Po jo se mësoj apo nuk mësoj. Jo se mësoj apo nuk mësoj ato, po të marrë mend. Ka qenë student kryengritës gjithmonë. Kryengritës. Kryengritës. Antisistem. Antisistem. Faleminderit Paskali. Ja, këtë nuk e dija, për shembull. Më bën shumë gjeve që më tha Paskali sonte. Megjithëse fjala do filloj me cekën. Neritan. Na duhet të sqarojmë sot një çështje, le të plasim më njëherë titullin e ekran. Të gjithë e bëjnë këtë pyetje, sa herë që hapet një çështje si Butrinti, nuk e di pastaj Paskali, Fredi, Curi dhe Kulla, janë të lirë jo të debatojnë me ty sepse ata nuk janë fare në shkencën tënde, por si njerëz intelektual mund të kenë një opinionin e tyre, janë të lirë të japin ose jo, qose kanë ndonjë gjë që nuk e kuptojnë ose që mund të kundërshtojnë, por jo në argumenta shkencor, besoj Fredi apo jo, e kemi të vështirë sepse asnjëri nga ne nuk është arkeolog. Por do ishte interesante këndvështrimi i Paskal Mirrës për shembull dhe i zotrive të tjerë, Belerit, Curit dhe Kullës, lidhur me pyetjen që u plas i Ledio në ekran. Le ta fillojmë, duke nisur nga polemika e fundit Ceka, do më thuash dy fjalë për atë, por le ta fillojmë me që tash i po flitesh shumë për Butrintin. Butrinti kur është themeluar, kush e ka themeluar dhe a mund të themi sot në Ritan Ceka që Butrinti është një qytet antik grek pra helen apo shqiptar? A mund ta ndajmë këtë gjë? Shkenca arkeologjisë ndan këtë gjë apo jo? Këtë duan një konferencë. E di, po ne do ta bëjmë. Që mos ket. E di, po ne. Po, po ne do ta bëjmë sa më. Do ta organizojmë. Është libri im atje, i ke të gjitha të qarta. Që Butrinti është midis legjendës, historisë dhe arkeologjisë, për thënë. Historia e prek shumë pak. Pra mund të hyj pak dhe Milo apo jo? Jo. Historia e prek, në qovë se të bëtë fjalë për Butrintin antik, nuk shfaqet po thuaj se fare, nuk shfaqet shumë vonë, shfaqet e Cezarit, kur fillim del ke Ekateu, që në shekunde 6, por vetëm si emër, por si histori... Do thua gjithmonë kohën, për cimë kohë po flasit. Fare erëson, gjithmonë për erëson. Nuk kishte edhe shekë. Cezari e viziton në vitin 28 për erëson, luan një rol në, po themi, në letrat që shkëmbehen midis romakve, në Cezarit që donë të vendosë të kolonistët në Butrin, dhe që në fundit arrinë dhe vendosë të bëtë kolonistë romake. Në shekullin... Kolonët, ushtarët romak, kur dilin në pension, i vendoseshin në për koloni, i shpërndajsh toka e përzieshin vëndësit. Ishtë bëhet paka shumë tani Izrael-Palestina, për jo që marrë një toka të vëndë. Dhe këtë mundohet Ciceroni të mos ndodhi. Ndërkohë, Cezari nuk e arrinë sepse vritet në 24, por Augustin, vitin 30, vendos kolonistët dhe shëndrojt në koloni romake. Tani... Një sekundë se ka. Për ata që në ndjekin këto momente, duhet thënë që Cezari dhe këtë personajë dhe dhe ka që romak, kujdes, sepse tani në ndjekin njërës cilët nuk kam baruar asni klasë shkollë. Tani pyetja shqiptar... Ata mund të reagojnë, jo, ata mund të reagojnë cekat të numit celulari 068-20-02-868 për gjithë një pyetë i s'keni në ekran, qytet antik Elen, apo shqiptar? Tani po the kjo është pyetja pak jashtë kuadrit historik, sepse nuk flitet për shqiptar, kur flitet për Butrintin. Po unë të ta thjeshtoj tani, se së thjeshtoj, janë ndëruar. Thjeshtim të i masës, po ajo që keni në liber, aji ka një histori cila përcaktohet pjesërisht nga burimet historike që janë shumë të varfëra dhe kryesisht nga dhënat arkeologike. Ka shenë, Ledio. Të dhënat arkeologike të regojnë që qyteti, si që e shojmë sot me muret, që mendojt që Virgjili mendojt e se janë muret e Trojës, por ishin muret e shekullit fundit, shekullit 5, shekullit 4, do në 800 vjetë, pasi kështë mbaruar lufta e Trojës, këtë e themelojnë kaonët. Kaonët? Po. Pra Butrinti është themeluar nga kaonët? Është themeluar nga kaonët në fund shekullit 5, si qytet. Një sekundë tani, që janë kaonët me dy fjalë? Sa të që në shumë, kaonët, një kam të gjuar. Një nga tre fiset kërësorit e Epirit, pra Epiri antik, që është një, pa them një krahin e kohës antike, përbëhet nga tre fiset mëdha që janë Molosët, pa themi në pjesën lindore, Thesprotët në juk përëndim, edhe kaonët që zënë Sarandën e sotme dhe i marën në përëndim të Epirit asaj kohë. Pra është një krahin e madhe e kohës antike që luan një rol të jashtë zakonshëm në historinë antike me Epiron. Pra kush do e njefë se që është Epiri antikitetit. Atere flite greqisht apo jo? Tani,
këtu nuk e di asnjëri se ç'flitej, sepse nuk kemi lënë, nuk na kanë lënë ndonjë të dhënë. Në botrin shkrimet janë greqisht. Tani po të hyjmë në këtë histori, kjo është histori që ndonjë sesion shkencor nuk zgjidhet sot. Jo, po mund ta themi që fakt është që në botrin shkrimet janë greqisht se ka. Po dhe në Shqipëri gjatë gjithë 500 vjetëve shkrimet kanë qenë turqisht. Dhe kjo ka qenë perandoria osmane. Po një minutë, edhe përpara. Edhe kur kanë qenë Skënderbeu ka qenë osman. Kanë mbi shkrim të kohës Skënderbeu? Gjesh Kastrioti, jo. Dëgjo, pastaj tani, ajo ishte gjua ekumenike, ishte gjua botërore e kulturës dhe edhe mbreti Gent, që të mos krijosh në iluzion, i shkruan monedhe e ti në greqisht. Pra nuk ishte grek, apo do të apëm edhe mbretin Gent. Kështu që tani mos ta teprojmë atë, se kjo është ti thjeshtoj gjërat në minimum, të mu them. Ka diçka dhe e tonë. Jo, një minutë të mbaroj. Ti sa po thej që ata janë epiriot. Të gjitha enciklopedit, kër flasim për Butrindin, thonë, Butrindi është epiriot, ka poshë grekët dhe ka në veri fiset ilire. Nuk e di qërë, unë nuk punëm me enciklopedin, për gjithësi nuk i lezojnë enciklopedit, se ka libra. Ata që punëm me enciklopedit, të thonë është ti bje shkurt punës. Pra, ajo që ndim ne si arkeolog, që është epirot, është kaon, ka dhe një emrë që kanë lënë në bishkrim dhe tyre të regonë që ata e në Prasaib, e qënë vetën Prasaib. Prasaib. Pra, kjo ishte një republike vogël, ku ishin 4-5 qytete, ku kryesor ishte Butrindi dhe Çuka e Tojt, dhe nuk bënë pjesë në kolonit greke. Pra, kolonit greke që kemi ne, ku flite greqisht dhe ishin grek, janë Apollonia, e dim që kanë nartë nga Korinti dhe nga Korkyra. Pra, Apollonia është qytetë antik grek. Pa tjetër, Durësi, që ka nartë prap nga Korkyra dhe nga Korinti. Korkyra është Qerqera, Korfuzi. Qerqera. Dhe Ambrakia, që është në artën e sotëm, që janë prap. Ku është Ambrakia? Ambrakia është artë e sotëme. Arta. Në artë. Gjire në artë. Po, për të janinës, po. Dhe këto... Po, byrisi. Byrisi nuk është kolonikë. Ke pasi debat me Zgarbin Brilan, me ta. Pa tjetër. Tani, ne, si arkeolog, nuk kemi... Nuk është kolonik greke. Nuk është, dhe është gabim, ajo që është thënë përpara, është një ngatresë e bërë, do një interpretim i gabuar e burime historike, sigur është themeluar në 385 parëson, por nuk është kolonik, nuk bëhet fjalë për Lisus, po bëhet fjalë për Isa. Pra ndaj, pysë një arkeologën e më sëpu meni me enciklopedi. Kjo është, dhe këtë e ka thënë... Mirë, dakord dhe ke, po... Këtë e ka thënë Frano Prendi... Publiku ka nevoj për një shpjegim. Dhe unë nisa nga jo që the ti që është epirë. Se ka? Epirë nuk është fisi... Epirë nuk janë të konfirmuar që, si që the, kanë qenë pavarur, kanë pasë shtetin e tyre, po nuk kanë qenë fisi lirë. Po, s'kanë qenë fisi lirë, në këtë duhet sjarojmë tani, se fiset i lirë janë më lartë. Po, një minutë pra. Tani, ajo që janë i lirë, apo nuk janë i lirë, nuk e ka shtura njëri. Unë po flasë për epirot. Dhe për epirot janë epirot, dhe brënda epirot dhe ke kaon, ke molos dhe ke thesprot. Tani, thesprot dhe këta janë apo se janë grek, po të ujmë kësa historie, nuk dalim kërë. Po pëse mos ujmë? Jo, nuk ujmë dotë. Kjo do orë të tëra për të thënë. Jo, se ka. Ti aqë zgjuar sa mund të thua, është gjë që do orë të mund të thua është për një sekundë. Mendimi arkeologik, edhe në basë të gjitha dhënë, ata janë epirot. Dhe mbarojmë këtu... Epirot të që janë o kula? Zdo gjë... Elinas, dhe mine? Zdo gjë... Po, tani, të thua se problemi është këtu pasaj. Qa doj thua është atyre në... Si që është Landi. Atyre në Sicili, në të amfiteatri Sirakuzës apo i Taorminës. Po, ata që kanë qenë italian? Sirakuza ka qenë grekë, sepse është kolonik greke. E themeluar nga grekët. Një mrekullisë e Sirakuza.